Kryebashkia Demokrate e Shkodrës thotë se po përballet me bllokim nga socialistët për të ofruar shërbime dhe investime qytetarëve të Kryeqendrës së Veriut dhe këtë e sheh pasoj të krizës politike. Voltana Ademi thotë se prefekti i ka bllokuar 11 vendime, mes të cilëve edhe ai i fondit të pagave për 30 punonjësit e stadiumeve dhe Akademisë Vllaznia që nuk paguhen prej 6 muajsh. Ne do të vazhdojmë punën, por nga ana tjetër, mungesa e një vendimmarrje për ekzekutimin e qoftë të buxhetit, por edhe për ekzekutimin e prioriteteve që vetë qytetarët e Shkodrës kanë për vendin e vet, nuk do të duhet të pengohen. Është momenti mbase që edhe nga njëherë dhe politikën ta lëmë me një anë, sepse njerëzit kanë nevojë që të jetojnë. Kryetaria Ademi thotë se bashkia është në punë sipas ligjit, por ajo nuk ka asnjë kontakt me Këshillin e Ri me Shumicë Socialiste të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit, i cili pas konstituimit nuk është mbledhur më. Betejën e madhe me ta do ta ketë për buxhetin e vitit 2020, ndaj përgatitjet i ka nisur ndërsa vendimet thotë se duhet të jenë për qytetarin, jo për partinë. Ashtu sikurse unë veproj, mendoj që gjithë secili institucion do duhet të adresojë çështjen mbas të ligjit. Punonjësit e dy stadiumeve të Shkodrës dhe trajnerët e Akademisë Vllaznia protestuan këtë të njëjtën duke kërkuar zgjidhje për ngërçjen e krijuar me pagat e tyre për shkak të luftës politike.